Përpara se të mësojmë për mbi këshilla dhe se sa mund t'i kanë dëgjuar të gjitha këto porositë e gjysheve, ti je rritur me gjyshe? E ke patur këtë fat? Jo, nuk e kam patur. Nga të dyja palët? Nga të dyja palët. Po as nuk e ke njohur fare? Jo, i kam njohur patjetër. Po mirë pra. Po që nuk jam rritur. Jo në një shtëpi. Jo në një shtëpi. Ti, Jacqueline? Nuk i kam njohur, nuk jam rritur. Nuk e ke patur. Nuk. Domthon vetëm prindrit. Vetëm prindrit. Në fakt mund të jenë në rastin tënd. Ka qenë dikush familjar, domthon i afërm që e ka bërë këtë rol? Nuk di ndonjëherë ndoshta halla, teziat, personi me cilin lidhesh më së shumti. Jo. Familjen time, familja ime nuk është një familje shumë ose tradicionale shqiptare. Ma merr mendja. Kështu që edhe unë prandaj jam e tillë dhe nuk ekzistojnë këto mite në familjen tonë. Si do të japim në rastin tonë për këshillat e gjyshes? Si do ta supozojmë? Po ka dëgjuar, ka dëgjuar. Në ato që ke dëgjuar, nga shoqet, që ke dëgjuar ti, ti Lala? Me gjyshe. Me gjyshe. Nga dy palët, familje madhe, shtëpi e madhe, me gjyshe, me xhaxhallar, domethënë tipike familja tradicionale e disa dekadave. Kështu që ti do të flasin gjyshet sot. Në këto përgjigje, në situatë të Tironca autoktone, tjetra Dibrone, Demba Baden. Ai, det marrë me shëllat. Kishin përplasje ndonjëherë në këshilla këto dy? Ishin shkrirë mirë me njëra tjetra. Mirë, kështu që nuk do kemi dy përgjigje. Kishim më shumë përplasje në kuzhinë, baklavaja me revan në Tiranë ose sheqerfarja Dibrës. Kush është më e mirë? Aty kishte një gardh të papar. Cilat më shumë? Të dyja, pa diskutim. Kus, nuk bëja si herë dalim. Jo, vërtet të qeni. Po, Revani Tirane, kush e ka provu, ka plot familje që e përdorin akoma, është shumë, shumë e mirë, shumë e shishme është dhe e letë. Kurse... baklava e fëzdo mos shëqerparja, e di brës madhe është speciale, është bom. Bom, po është speciale. Është rritoll në kalori, por që... Po ti si e bunë, se ndërsa ishim pare se të filloha pjesën me ju, publiku, po këto gratë, po më thoshin të më kjo lare, lësa në forë. Gratë, shumë falim dhe jeri, dhe donjave që janë ti e pare. Si e bunë, të tani ka që elegante. E para është çështje genese, dashur, sepse edhe gjyshet e mia dhe gjyshrit e mi, do më thonë, janë bajtur goxha mirë gjatë gjithë ecuritjes së tyre. E dyta është kulturë, është mentalitet që unë e kam kultivuar falë edhe profesionin tim fillestar në fushën e mjekësisë, kam marrë gjithmonë informacionet shumë të dobishme, patjetër, për veten. Dhe ajo që ne kemi nevojë të gjithë si qenë njerëzore është që ne të gjejmë ekuilibrin me veten, ekuilibrin mendor, psikik, ekuilibrin fizik, në raport me çdo gjë, me po, ushqyerjen, me gjuhën, patjetër pra, psiko shpirtëror është ajo. Në situatën e parë, i kam kërkuar një herë këshill gjyshes për një konflikt me partnerin dhe doti që më ka dalë për hajër? Po. Po? Po. Po? Ti? Unë jo. Tani ne do supozojmë nga këshilla ç'a dëgjon, ëh, në rastin tonë. Cila ka qenë kjo situatë, se mjaftohemi më poshtë. E dashur, duhet ta dëgjosh burrin dhe ta duash fort burrin, sepse në fund të ditës ai do ketë drejt. Oh. Ja ke dëgjuar? Wow! Kam psikologa, është e vërtetë. Do t'ja dëgjojmë fjalën tani gjithmonë burrit në? Ne për këtë po flasim. Këto probleme. E dashur, më pyetë çfarë të ka thënë gjyshi. Do t'jemi real këtu? Jo, patjetër, jo, dakord, thjesht dua të kuptoj. Atëre, kam qenë 20 vjeçë dhe nuk kam qenë lidhur në atë periudhë. Pra nuk e njeha si dimension. Aha, ka qenë porosi kështu, po si situata ishte që t'ja ke dëgjuar dhe t'ka dalë për hajër. Kanë qenë, ka pasur të tjera, po jo në këtë lloj dimensioni, pra jo në këtë lloj përgjigje ose pyetje, të cilët unë jam më gjendur afër saj dhe i kam thënë që dakord nëna, i kam thënë, por do ta shikoj se si do jetë sepse unë nuk e njoh këtë gjë. Tani jam dakord edhe unë, po na fal, ti mos u mërzit. Të lutem. Laila, një nga shprehjet tipike, së mos nga gjyshja tiranse, ka qënë burre gruj janë minon si dy hasë me jastik. Ne u bëm gati për mishë thua, për në të dy hasë me një jastik. Mishë thua është tjetër histori, po dy hasë me jastik. Në kuptimin që një mardhënje pa tjetër ka dhe anën e përplasjes, anën e mos marveshjeve, të konflikteve, por që ato, si pas mentalitetit gjyshes, në gjdo rethan, duhet të pranohen edhe të ka përcehen, sepse ato ashtu e ndërtuan jetën e tyre, por që, do më thënë, vetë koha, pastaj edhe evolimi brezave,
i ka nxjerr nga loja, si thua, edhe këtë lloj mentalitetesh. Ka ndryshuar në vazhdimsinë e viteve. Ndërsa mua një mikesh më thot gjithmonë që nëse nesër pas nesër do martohesh, ki parasysh që martesa është gjithmonë një luftë territoresh. Pra burri dhe gruaja vazhdimisht luftojnë për të pasur sa më shumë territor secili. Bukur është. Manjola, si t'ia bëjmë ta ruajmë të territorin tani? Apo nuk duhet ruajtur, duhen shkrirë. Një lloja shpërsie që ti e ngjis vetes tënde dhe kërkon që luftofajza, jo. Po dakord, Gjaku, po ti e gjithmonë në atë pjesën, prit kur do ndodhi kjo lloj lufte, pa ku duhet të jemi fort ose ku duhet ta paraprik këtë gjë. Pra je kontrolluar gjithkohës, je në impuls gjithkohës. Ndërsa mamaja ime për shembull kur më këshillon gjithmonë që të jem më tolerante, më e butë, jo kaq e egër, jo kaq të gjej të rrenë. Pra ne tani po mundohemi të shkrim kufin, të kalojmë vetëm me karta identiteti nga një shtet deri në shtet tjetër. Po, pra bëni Schengen tani. Tani duhet të tentojmë mos ngrejmë muret. Ngrejmë muret, të shëm mbi muret, edhe në marrëdhënie. Si me stil e pyes gjyshen, si ka mundësi që është plagur me një burr? Sepse mua nuk me ecën fare. Unë nuk e kam pyetur asnjëherë. Asnjëherë. Jacqueline? Jo, asun unë nuk kam, po mama time nuk e pyes, ajo e thot vetë, edhe kështu që mburret me këtë gjë, kështu që... Po mire, bëndo njerë të pyetje që si ka mundësi me një burë këtë gjyshe tona? Jo, mendoj që ashtu ishin edhe kohrat, ashtu ishin mënyra se si ishte ndërtuar familja, marrëdhënia. Nuk ato, do më dhënë, habia që ndronë të ty, se nuk të hecën ty a gjatë. Po jo, nuk jam pas e habitur, nuk jam e habitur, sepse jetojmë në kora të ndryshme dhe nuk mund të gjykojmë me kriteret e njëjta. Ne jetojmë në një tjetër epokë, ato jetoni në një tjetër epokë. Dhe normal që sjelljet dhe raportet ishin të ndryshme, janë të pa krahasueshme, sepse janë të ndryshme. S'po them që njëra më është më e mirë, tjetra është më e keqe, njëra është e drejtë apo tjetra është e gabuar. Janë thjesht të ndryshme. Ti Lajm, tash edhe këtu ka prap evolim të gjërave, sepse vetë koha shumë gjëra i ka ndryshuar, po unë në marrëdhëniet e të dy palëve, të gjyshërve të mi, unë as nuk mund ta çoja ndërmend këtë lloj pyetje, që pse mund si mund të rish gjithjetën me një bashkëshort ose një bashkëshorte, sepse sidomos në raportin tim si fëmijë, si e re me gjyshrit e mi, unë ato i kam përjetuar si njerëz ideal. Edhe se cili për tjetrin ka qenë partneri ideal edhe në këndvështrimin tim, në mënyrën se si ato e kishin organizuar marrëdhënien me ne, sepse vetë modeli që ato kishin krijuar ishte një model natyrshëm i tillë që ishin një simbioz shumë të mirë me njëri tjetrin. Madje unë para pak ditësh pash në një nga këto lajmet, që kishte marrë një çift Guinnessin që ishin mbi 100 vjeçar në mosh në Amerikë, Kaliforni, ose në LA, çifti më i vjetër në botë, që kishin 82 vite marrëdhënie. 82 vite. Shumë komode, shumë të qëndrueshme me njëri tjetrin dhe që akoma sot shpreheshin që ndiheshin mrekullisht mirë me njëri tjetrin. Po kjo është jeta. Është zgjedhje, është secili në rrugën e tij, në mënyrën e tij. Kur ke shumë pozitiv si të nuk e bën pyetjen, sepse të vjen natyrshëm ky lloj përjetimi, ky lloj modelimi. Pra dhe ti e përqas tek vetja jote dhe e kërkon me këshëri që lutesh madje që ta kesh edhe ti këtë lloj marrëdhënie. Dhe çuditërisht beta më beso, nëse ti beson në këtë lloj aftësie, në këtë lloj energjie, e ngjason veten me modelin që ke, që janë prindit e tu, lidhja e ndjek çuditërisht marrëdhënien e mëparshme të prindëve të tu. Me gjitha të, një pjesë edhe çifteve që janë ndarë, prindrit e tyre vazhdojnë gëzojnë marrëdhënien me njëri tjetrin. Kështu që sa do që mund të kenë parë këtë ideal, këtë model, kjo nuk do të thotë që detyrimisht do kesh të njëjtin fat. Dakor, por u fokusuam te kjo lloj përgjigje dhe te kjo lloj shembulli. Kam patur momente kur e kam ndier zili dhe çudi për dashurinë e gjyshërve apo prindërve të mi që ka zgjatur kaq shumë. Po, pa tjetër, sepse një marrëdhënie e qëndrushme mban dhe familjen shumë qëndrushme.
sepse pastaj hyn loj dhe fëmijët, pastaj një përmbesa dhe kështu me radhë, dhe kur është marrëdhënia e fortë, e qëndrueshme dhe e konsoliduar në ecurinë e vitit, është një shtyllë ose është më mirë themel shumë i rëndësishëm për marrëdhënie edhe të gjithë satelitëve tjerë, të familjeve të reja që krijohen rreth trungut. Unë dhe prindrit e mi, mama ime ka disa vite që nuk jeton më, por edhe ato kanë pasur një marrëdhënie fantastike, shumë qëndrueshme, gati 50 vjeçare si çift, që për ne kanë qenë jo vetëm një model, por ka qenë një fat shumë i madh që e kemi pasur si fëmijë dhe unë dhe një vëlla këtë lloj familje të organizuar në këtë lloj forme. Sepse është avantazh për fëmijët, po besoj dhe për çiftin në shumë aspekte. Të jep siguri, patjetër. Sidomos kur je fëmijë. Patjetër. Unë për shembull që nuk kam një familje tradicionale, mua babai im ka munguar, është larguar nga jeta kur unë kam qenë shumë e vogël. Kur jam rritur, ndoshta kam dhirë zili për familjet e miqve apo mikeshave të mia, kur sidomos gjatë kohës së festave, kur ata mblidheshin dhe krijoi ajo familja tradicionale. Kjo po, më bënte të ndihesha zili se të mungon ajo. Ka një influencë, ka një rol, ka një rol. Ky shembull që po thoshe. Pastaj me kalimin e moshës, pas shumë vitesh, ato ikin. Tani pas shumë vitesh janë bërë ekspertë e këtyre punëve. Dita ruaj ta shfrenoi pasionin me vend dhe sigurisht që nuk i besoi më mitave të gjyshes. Po, patjetër. Po, po. Evolucioni e me. Ishit bukur ju me sa ishit, po unë kam mësimet e mia ama. Shumë e rëndësishme pra. Ne kemi që kur rritemi mësojmë shumë gjëra dhe jemi të përgatitur. Kemi eksperjenca tona pasaj. Jemi të përgatitur për sfidat e jetës. Pra ne nuk kemi njësoj si që jemi 25, 30, 35, pra ka të dinamikën e vetë, ka pjekurin e vetë, i kuptojnë gjërat më mirë, ti jetë tolerante dhe ndaj veseve të tua, dhe ndaj asaj që të keqë që ti ke, pra ti bësh tolerante, për t'ja përqasur pasaj dhe partneri tolerancën. Unë them e bindit të plot që ne bëhemi adult kur që mësojemi dhe nga ato mësimet e gabuara që na kanë dhënë në familje. Po e drejtë dhe kjo. Prindrit tanë janë bërë prindër në moshë 20-30 vjeqare dhe ata ishin pa eksperiencë dhe kanë bërë më të mirën. Ata që atë të paktën që ata mendonin, shpesh herë që ishte më e mira. Dhe në njerë ajo nuk ka rezultuar e tilë dhe prandaj ti bësh vërtet adult, kur ti e ke kryuar traditën të ndetë të re, besimet e tua të reja, mënyrat e tua të reja, që kanë gjithmonë një lojë bon sensi. Një traditë që ti e ke pikasur do më të familja e të ta bëj. Për shumëll të feminizmi, mamaja ime është një grua tradicionale, pa tjetër është moderne në krahasim me shumicën e grave në Shqipëri. Por edhe ajo, mua më ka rritur në një mënyrë të tillë të mendoj që një grua duhet jetë e brisht, duhet jetë më e ëmbël, më e butë, nuk duhet të ngrej zërin gjithmonë kudo, duhet të ketë disa mënyra të sjelluri apo të shprehuri. Unë nuk e besoj absolutisht këtë gjë, jam totalisht e kundërta dhe nuk më pëlqen që në fëmijëri jam rritur në këtë mënyrë, duke më bërë të besoj që një grua vlen më pak se sa një burrë. Gjatë rritjes sime kam kuptuar që nuk është ashtu, mund të jetë edhe e kundërta dhe jam bërë adulte kur jam larguar nga disa besime që i ka marrë në mënyrë të pavetdijshme në familjen time, por që nuk më përshtaten me atë çka jam unë sot dhe çka unë jetoj, punoj, bëj, veproj. Lala? Tash themelet e edukatës ne marrim familje dhe shumë nga kultura, mentalitetet evolojnë me kohën, duam s'duam ne, apo kam pasur apo jo dëshirë gjyshet tona ose pararsit tanë që ne t'i aplikojmë ose t'i heqim nga vetë mentaliteti jonë dhe unë sigurisht kam pasur evolimet e mia, unë nuk kam, që në moshën e formimit tim intelektual, unë asnjëherë s'kam pranuar që mashkulli është shumë më i rëndësishëm se femra, që mashkulli është tylla e shtëpisë dhe femra është gjithmonë në varësi, gjë që ka qenë traditë edhe në mentalitetin e familjes shqiptare dhe të raporteve, dhe kam bërë një zgjedhje krejt tjetër. Madje ndoshta edhe karriera ime që kam studiuar dhe jashtë shtetit, mentalitetet krejt të hapura, edhe të një bote shumë të avancuar, po flasë për botën përëndimore, unë kam qenë Francë një periudhë që kam studuar dhe jetuar, më bënë që unë të angazhohesha madje shumë më tepër se që mund të akësha menduar, në atë që njëhet si lëvizje për të drejtat e grave, për barazi gjinore, që i kam besuar, dhe që besoj se është rëndësishme që si mashkull dhe femra të ndihen partner, të ndihen gjithmonë në bashkëpunim,
dashurin dhe bashkëveprimin njëri tjetrin, por duke pasur të drejta, mundësi dhe shanset barabarta, se nuk bëhet fjalë për barazitizëm, në kuptimin, domethënë ideologjik të fjalës, po për mundësi edhe shanse edhe të drejta të barabarta. E fundit, këshilloj miqt. Kush më kërkon opinion, kuptohet, por vetë kur nuk kam vepruar ashtu si u them të tjerve, do me thëmë bëj vetëm si them unë. Jo? Se po qërë, se po qërë se mua, këse ma thëmë që s'mon ishte mi. Që? Që ti e për këshilla shumë të mirat të cilat nuk i ndjek asë njerëve. Dhe po dhe jo, për shumë një nga këshilla që ja tua ka shumë njëve, po që nuk e ndjek vetë. Nuk se dim, besoj që në marrëdhënie ndër personale që këshilloj gjithmonë që ti jesh më tolerant, që mos jesh, ti shprehësh ato mendimet e tua më njëherë, të marrësh kohë, të jesh më i qetë në vendimet, po edhe në ekspozimin e asaj çka thua dhe unë jesh pesh. I bëj vetë gjëra. Derisa unë në rrugtimin tim profesional kam mësuar që gjërat që i bëj vetë, ju a mësoj edhe të tjerëve, por dhe të tjerët më kanë mësuar mua. Pra është një lloj simbiozë e cilët ka qenë i shkëmbyer gjithmonë Zhaku. Dhe mua më pëlqen jo vetëm që të jap edhe shembuj pozitiv nga aspekti im personal, por dhe gjithashtu të marr shembuj pozitiv nga të tjerët. Pra e kam këtë lloj natyre që e dua ekuilibrin, e mi pres mendimin, mesazhin për ta përqasur pse jo tek vetja jon. Por nëse sot ne si shoqëri kemi konflikte për pozicionimin e roleve të dy anëshëm, është sepse vjen nga këto mite, vjen nga kjo lloj e mënyrë e gjymtuar që na ka përndjekur dhe vazhdon, sepse ne jemi brenda një lufte të llojit ton. Mitet janë edhe të vështira. Dhe kjo nuk është e shëndetshme. Por roli gruas po pozicionohet shumë mirë sot, sepse sa më e aktualizuar të jetë ajo, sa më me këmbë në tokë të jetë ajo, sa më e përgatitur dhe përgjegjëse do të jetë, është do të jetë dhe për partnerin e saj, do të jetë për familjen e saj, për fëmijët e saj dhe për shoqërinë e saj. E fundit, Laila? Pa tjetër, edhe kjo anë është shumë e rëndësishme dhe edhe onë gjykoj që kam pasur fatin që të mësoj nga parartësit e mi, nga gjyshrit, nga prindrit e mi dhe të marë mënd dhe këshilla për tyre. Jam përpjekur dhe onë e curine e kohës të japë këshillat e mija. E qofte dhe në raport me prindrit. Po bësh gati për të këshillat si gjyshe? Po mënd dhe anje? Në fjordi hitë që? Akoma, s'ka konkrete. Super do jem, model do jem. Këshillat dhe mëndëdhënien e kam aplikuar fort, kemi birë, besoj se ja kam arrit në disa gjëra kryesore, të paktën si pas mentalitetit tim, por sot ja në pozicion që kërkoj shumë gjëra nga imbirë ke unë për të mësuar ato gjëra që i kam pas skadim, ose që më duhet i mësoj edhe në vazhdimin e viteve. Por për të mbyllur gjithë dhe historinë për sot, unë duhet të them që edhe unë personalisht dhe ne gjithë besojmë shumë këtë dashuria, duhet investojmë shumë këtë dashuria, sepse gjithë jetë ajon dhe gjithë që në ajon ngrihet, kryohet, ngrihet, zhvillohet. Katalizatori kryesori jetës. Mbi dashurin, në rovë dashuria jo. Për dashurin, faleminderit Laila, Jacqueline, Manjola për bisedin që zhvilluam sot. Pavarësisht se i ullëm, i ngritëm, i odhëm poshtë apo jo shumë mite këshilla që na kanë ardhur nga gjyshja, në fund betet vetëm një, që janë më fatë mjetë që rritën me gjyshe. Dhe me gjyshe, faleminderit.